Do na duhet të rindërtojmë kalendarin që kishim përgatitur për të parë se sa i akomodushëm është në javë dhe në muajnë në vijim, por unë besoj se do duhet të reflektojmë edhe ndaj vlerësimeve, kërkesa pretendimeve që urdhi farmacitë ka patur për përmbajtjen e pyetjeve, besoj se bashkarisht mund të hartojmë një proces të shëndetshëm. Kështu është shprehur ministri i Shëndetësisë Beshej në kohën kur testimi për infermierët u shtyp përkohësisht pak para zgjedhjeve të 21 qershorit. Ndërkohë në qendrat shëndetësore disa ditë më parë u shpërnda edhe një urdhër ku thuhet se të gjithë infermierët duhet të bëhen pjesë e provimit në datat 24 dhe 25 korrik. Sabri Skënderi, drejtuesi i urdhrit të infermierit, thotë se nuk është vënë në dieni për këtë testim të befasishëm dhe se çështja është në gjykatën e lartë. I mbështetur në ligj, ne jemi të detyruar të pranojmë që Ministrisë së Shëndetësisë i ka lindur e drejta që të zbatojë vendimin e ministrit mbas vendimit të apelit. Edhe pse ne si urdhri fermieri e kemi çuar në gjykatë të lartë, neve kontestuam dhe çuam dhe në Ministrinë e Shëndetësisë zërin e këtyre qindra i fermierëve dhe për pyetjet, për mënyrën e formimit të pyetjeve, për alternativat që kanë këto pyetje, për ekzistentën e përgjigjeve të dyfishta. Rreth 13.000 infermierë në gjithë vendin do t'i nënshtrohen këtij testimi, të kundërshtuar disa muaj më parë prej tyre. Ka një farë lojaliteti, një farë proteste nga të gjithë infermierët e Shqipërisë, të cilët thonë që edhe pse është i diskutuar në muajin shkurt dhe nuk u p, është në mënyrë të menjëhershme pa marr informacionin e dur, pa na lënë kohën e dur për të njohur me pyetje. Testimi do të nisë si fillimi i infermierëve të materniteteve për të vjuar më pas me ata të shërbimit të urgjencave, të spitaleve dhe ato të qendrave shëndetësore.